من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجث الأفديت فلندريمت ينبت بر الله جل جلاله أتى فلندروين بريتي فالي أدزيم كركوين صلوات ذا سلامت برشندهت متميرة متبلوتة تبندر بريرة me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo musliman i cili ndjek rrugën e tij më të mirë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëzë, do të vazhdojmë në ciklin të cilin e kemi filluar para dy javëve, që të flasim mbi punët e zemrës, mbi punët dhe adhurimet e pjesës më të rëndësishme të cilën ai ka krijuar Allahu xhelel xhelaluhu në çënjen tonë, dhe është zemra. Zemra, pam në ligjëratën e kaluar se sillet rreth dy kuptimeve në gjuhën e arabëve. Kuptimi i parë është thelbi dhe pjesa më e rëndësishme një diçkaje, dhe kuptimi i dytë është se diçka e cila rrotullohet. Dhe në këto dy kuptime do të flasim me lejnë Allahu te bareke ve teala për zemrën. Zemra të ndëruar që mërli është pjesa ku e shikon Allahu xhelel xhelaluhu, ndërsa gjymtyrët janë që ne shihemi me to. Ne me sytë tonë i shohim trupat e njerëzve, i shohim duart e tyre, fytyrat e tyre, këmbët e tyre, teshat e tyre, e kështu me radhë, fjalët e tyre. Por ne nuk shohim në zemrat e njerëzve, e asë që kemi mundësi me pa. E mua ty, ku ne nuk kemi mundësi me pa, Allahu shikon. Mua ty, ku ne s'kemi qasje, s'kemi kontakt, s'kemi mundësi që të lidhemi me zemrat e të tjerëve, muati Allahu xhele xhelalu e ka vequar me shikim. Andaj sot do të melen Allahu te bareke ve teala, gjithashtu do të vazhdojmë në hyrjen apo parahyrjen mbi çështjen e zemrave, para se të futemi në veprat e zemrës dhe punët e zemrës gradualisht, me lejen edhe izën e Zotit subhanahu ve teala. Përmendëm në ligjëratën e kaluar se zemra dhe ajo që ka të bëjë me zemrën, çka është për qëllim? A është për qëllim ky organi, të cilin e njohim, që me të funksionon trupi njeriu, apo edhe shtesa mbi këtë organ? Para se të vazhdojmë atje me lejnë Allahu te bareke ve teala, e do ndalemi me hadithin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka veçuar zemrën me shikim të Zotit te bareke ve teala, e aty ku shikon Zoti duhet tjetë i tërë për qëndrimi i robit. Për nga meri jonë sallallahu aleyhi sallem, hadithet që kanë zirë imam muslimi nga Ebi Hurajrat e radiallahu an, thotë se e ka dëgjuar për nga meri sallallahu aleyhi sallem duke thanë hadith, inna Allahe la jendhuru ila suarikum wa emwalikum, walakin jendhuru ila kulubikum wa a'malikum. Transmeton imam muslimi në sahihun e tij nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alaihi salatu wassalam, vërtet Allahu nuk i shikon syretet e juve, të pamjet e juve, pra këtë jashtme e juve, çka ka me trupa, me pamje, me tesha, me zbukurime, Allahu nuk i shikon këto. E as Allahu që i shikon parët e juve. Që kjo domethënë është angazhimi më i madh i njerëzve, parët edhe trupat e vet. Thot për nga mberi alai salatu e selam, mirë po Allahu shikon në zemrat e juve dhe veprat e juve. Ku shikon Allahu xhelel xhelalu? Në zemrat e juve dhe në veprat e juve. E që zemra është baza, vepra është dege e zemrës, apo pasqyrimi asaj që ka në zemrën e njeriu. Imam el-Kurtubiu në tefsirin e ti, në vëllimin e 16, në komentin e këtij hadithit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kështu. Thot, dhe ky hadith është hadith i madh. Allahu shikon në zemrat e juve dhe veprat e juve. Thot ky hadith është hadith i madh. Dëgjoni vëllezër këtë fjalë të Imam el-Qurtubiu rahmetullahi alaih. Thot ky është hadith i madh, i cili hadith na mëson neve, na mëson neve që mos të gjykohet me të metën
dhe gabimin e kujt do qofë prej njerëzve të cilët shfaqin prej veprave të jashtme prej bindjes apo gjunahit. Pra ky hadith, Allahu shikon zemrat e juve, thot Imam Kurtubiu, ky hadith neve na ndal me xhikue për përfundimin e njerëzve. Kush do koftaj? Për çfarë arsye? Sepse na s'kena mundësi me këshir hakikatin e ti. Na shohim na trupin e ti, na shohim na dorën e ti, shohim gjuhën e ti, shohim të jashtëmin e ti. Hakikatin s'ja shohim. Thot, pavarësisht a nxjerr ky vepra të mira, atë këqija, na prap nuk e shohim hakikatin e tij. Thot Imam Al-Qurtubiu, "Fala'alla man yuhafidhu 'ala al-a'mal adh-dhahirati ya'lamu Allahu min qalbihi wasfan madhmuman la tasihhu ma'ahu tilka al-a'mal." Dëgjoni kjo shumë fjali e menduar dhe e studiuar shumë në komentin e hadithit Muhamedit alayhi salatu wassalam. Thot Imam Qurtubiu, ndoshta shumë prej njerëzve të cilët bëjnë vepra të jashtme, vepra të jashtme, a ne do të vim dallimin mes veprave të zemrës edhe veprave të jashtme. Shumë prej njerëzve të cilët kujdesen për veprat e jashtme, Allahu e di se në zemrën e ati ka prej cilësive të liga me të cilat cilësi nuk i pranohen këto veprat e jashtme. Argument, hadith jetër sa i Muslim nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka thënë alaihi salatu wassalam, kushdo men kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, ka thënë alaihi salatu wassalam, kushdo që në zemrën e vet e ka sa kokra më e vogël e mendjemallësisë në zemër, sin xhenet. Tash kokra më e vogël, ajo vetë e vogla kokra, nëse i shkon jashtë i zhdasht me siklet me e pa, me e gjuj që të një kokër në gjami, së në shë. Picha që në qoshë, së në qenë, në qoshin tjetër. Se e vogël. Pare më në kjo kokër, kur është në zemër. Pra mundësia për me ba është zero. Së në shë kur. Mirë, që ka thale i salat dhe senam? Bani u gjindë kjo kibër, ka që i vogël në zemër, së pranë Allah u vepra. Së pranë Allah u gjelë dhe vepra. Allah u në rujtë. Thot Imam El Kurtubiu, thot, e ndoshta ata të cilët i kemi parë të mangët apo me gjunahe, Allahu din prej tyre cilësi të lavdruara, cilësi të cilat meritojnë lëvdat. Allahu ja fal atyre gjunahet sebebi atyre cilësive. Sikur që përmendëm hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa i Buhari, sa i Muslim, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu për një grua e përdal, pra lavire, e cila nuk ka ditë që ka me bo për mi afal zoti, e ka morë këpucën e vetë, i ka dhonë ujë një qenit të uritur, të etur, edhe Allah ja ka falë. Pse Allah ka ditë diçka në zemrën e saj që e ka falë. Apo, ndërko që pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam ka të reguar për njerës të cilët vinë me namaz dhe agjërim dhe zeqat dhe vepra sa kodra, ja urdzojnë disa vepra tjera këto vepra. Sikur që ka transmituar Imam Ibn al-Jauzi nga Sa'id ibn Jubejri radiallahu anhu rahimahullahu ta'ala, i cili është taku me sahabe, Sa'id ibn Jubejri, thot, do të del një njeri ditën e kiametit, edhe do t'i je për t'libri, edhe kjo e di vetën namazli, agjërim, zëqat, haq, vetë pratmira, e i merë si gjenë, nuk i gjenë, ka të rëzmënujmë një gjeuzi në libën e ti, Bahru Dumua, nuk i gjenë veprat e veta, edhe dhëtë, o, zot, ki libër nuk e imi, ku anë amazë jam, ku anë gjërim jam, ku janë punë të mirat mija, i thonë me laqët, zotë jotë nuk harronë dhe nuk banë zulumë, ky libri jotë, ky është libri jotë, e thotë, po ku janë punë të mija, i thuët atina, kanë shku punë të tua me gibetin që au ka bo njerëzve. Kanë shku punë të tua me përgojimin që au ka bo njerëzve. Shko dhe zër, e që kjo, qka lidhët tash, me qka lidhët? Me zemrën, me zemrën. Ja se ki nuk o konë kontakt me Zotin Gjeli Gjelalu, ti shkonë kontakt që kishu kitë të vevra për shka për një lavgoje, se së në ka majtë.
për një ofendim që së ne kam bajt, për një diçka të kodë që së ne kam bajt. Thot për nga mberi s.a.s. Allahu Gjellë Gjellaluhu shikon në zemrat e juve dhe veprat e juve. Thot imam El Kurtubiu, thot, vini re, tani se fjallije dhe zërë. Veprat e jashtme janë shenja supozuse, nuk janë argumente të prera. Pro veprat e jashtme dhe zërë janë supozuse, janë shemo. Namazë jo nishan, zëqat jo nishan, mjekra jo nishan. Adho, ama në zemër që ka ka, nuk e dim. E ajo që ka prejët të zotja, zemëra. A mu që përëm duhe zë dashna, krejt që ka dina për vetën tonë, janë punë të jashtme. Allahu Gjellë Gjellë thot, prit, sakcija e këtë këtë në punë, që i kemë bëho 70 vjetë, varët për qësajna, për zemërës. Prit njërë takshimin zemërës, fare kje. A kuptu me zë? Thot imam El Kurtubiu, veprat janë vetë që nishane, si janë argumente për era, si janë argumente të për era. Thot, andaj, ky hadith në emson neve që mos të teprojmë në madhrimin e ati i cili shfaq vepra të mira dhe mos të nënçmojmë asë një musliman nga i cili shojmë gjunahe. Pra mos me e tepru dikush që ki gjenet livet, sepse të diki po pijasht, të së duke di që akon zemëraj, dhe mos me e nënçmu një musliman i cili kipati ta i gjunahe, po që ke po zemërën, nuk e ke po zemërën. Thot imam El Kurtubiu, bel, të htakaru e të dhemmu til ke lhales se je e. Thot po, gjunahin janë nënçmojna, të keqen janë nënçmojna, edhe halin cilin karak janë nënçmojna. La til ke dhet el musie, ama jo njerin cilin ka po gjunahin. Dikush thot, e ba atër tja u bojmë rafsh njerëzve, jo, gjunahin jetë gjunahin. Mëkat jetë mëkat, e keqe jetë e keqe. Ama insani, ku e ka venin, nuk e din. Oshtë Allahu Gjelua i cili, i gjikon njërzit. Se, sepse, vini rekë se bune, ti kur do me e gjiku dikan, që të duhet? Faktët. A duhen faktët? Po, mirë, shupëzojnë këtë dunja. E kena zani kriminel, apo e është zani kriminel në gjikat, qeriatike, apo edhe kësaj dunjaje, faktët dhe provat për këtë kriminel janë me një ark, arka me kod, me qels. Këtë faktët janë mrena, me letra, me ngjizime, me krejt. Që kjo kriminel o zumë qare kështu më rarë. Qëka mujna me bona? Qëka mujna me bona? Na du qelsi me qelë arkën. A na du qelsi me donë, op, i kemi të prova mrena, po janë mrena. Para me ndo, ti mi ditë sak që provat janë arkë, prapë su në gjikon, pëse, se njështë tojnë, po na ku e dim që ka të arka, ti po dhu që janë faktët, po na nuk e dim, qele arkën, hekit provat, dëshmoje që jo kriminel. Po para me ndovezër nëse qelësi së me gjenë kur, e qelësi i arkës së mbyllur të njeri ju të zemra, a qelët së qelët, qish me gjikue, e mshelto, a e mshelto, ti dhu krejt mrena i ka me faktët, po dhe po qele, selët. Pse Allah e ka bo qështu, dhe zër, që njerëzit mirën veç me Allah unë më të mirën njerë me tjetëri, që njeri ju ti përvishët vetëm veprës vetë e jo dikuj tjetët. Apo andaj për shimon, dhe zër, shikoni djetarët e muslimane, kër i lavdrojnë disa për i djetarët muslimane, për shimon imam Dhehebiu, kër i lavdrojnë djetarë dhe hoxalarë dhe imamat të muslimanve, për shimon njëra precisive që i vjen në jetëshkrimit e tyre, çka thot? Thot, djetar i mirë, hoq i mirë, angazhohi me vetë vetën. Pra konë, o konë cilësi e lartë kjo, angazhohi me vetë vetën. Sot dhe zërë përshemë, me ne e shkujt neve përshemë për shkrimit dikush. Ka vdek filani, a tja shkujna një biografi, një e shkrim. Qa me në mi shkrujt? Allah e më shiroft u mirë keme, me dunjojën. Allah e falë të mirë keme, me kanë u mirë ke. Me gjunate, që tërkujna. Pra, zakonisht, ku, ati ku e këshme prit, që, por qemull, u katut për gjunave të veta, ishdash me shkrujt, u katut për gjunave njërzve të mahalës. Por qemull, na zakonisht, kër e prit në kiametin, që ka thojna, o, tu li farë gjuna qari në asilë të një pari. Pra, jo ti, aj, e kështu dhe zë nuk shpëtohet të Allahu Gjellë Gjellë. Kështu nuk shpëtohet të Allahu të bare kjo e tjara, thot imam El Kurtubiu, fe të debber hadhe. F
thot, meditoje mirë këtë hadith. Meditoje mirë këtë hadith të pejgamberit sa cilin hadith vezër, Allahu nuk i shikon syretet e juve e as parët e juve, po Allahu i shikon zemrat e juve dhe i shikon veprat e juve. Allah i përmirësof zemrat tona edhe veprat tona. Këtu është shikimi Allahu. Këtu është shikimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot imam el-Kurtubiu, fa innahu nadharun daqiqun. Thot sepse me meditu këtë hadith duhet shikim imprat. Me meditu këtë hadith duhet studim i mirëfillt, duhet pamje e holë, se në shetrash, se holo, shumë e holo. Wa billahi et tawfiq, thot veç Allahu jep të mira dhe sukses në realizimin e kësajna. Kjo dhe zërë është rëndësia që ka ardhë nga pejgamberi sa selle mbi çështjen e zemrave dhe rëndësisë së zemrave. Pa, shikimi të pamurit e Allahut është në zemrën e njerëzit. Na këti kemi rregullu vëzë. Shiko njëri, a këni pa njëri del culak? Zdel. Pse zdel? Marë, thot për njerëzve. Pse zdel vëzë njëri culak? Apo? Pse nuk del për shemë që është do koftë? Pse munohet për shemë me rujt gjendjen e vetë, hadën e vetë, dukjen e vetë? Për shara që jo vëzë? Se marë dhe mështë të mëshojë njerëzit. Për shkap shëhet nevojtore, për nevojët e veta fiziologike, se tërë për njerëzve, apo? A mund që për amuzër prej cilësive të liga, prej prisheve të zemrës, Allahu i shef në zemrat tona. Kur ti mendon lig për dikan, keq për dikan, sharr për dikan, kurth për dikan, Allahu e shef. Çfarë shikimi është i Allahu Gjelluala? Dhe pastaj njerëzit presin që Allahu mi drejtu, mi udhzu, mi regulu, mi udhan risk, mi udhan qëtësi, asniherë. A dini pse o lezër? Sepse Allahu e trajton në robin që sheko zemrën. Qysh e ka zemrën? E ka zemrën e prish, kam ju prish jeta. E ka zemrën e mirë, kam ju ndreq? Kam ju ndreq jeta. Kjo vëzër është ajo të se në kam përmend djetarët në komentin e këti hadithi. Tam ju vëzër i këthejemi kuptimeve të zemrës. Tam kuptimi parë vëzër është kjo organi të cilin ne kemi në zemrat tona, i cili është në trajtën e njohur të zemrës, e cila sot është edhe më e njohur për shkak të fotografive dhe incizime të shumë të cëtë e në ba zemrës. Dhe e dyta dhe zërë kuptimi dytë që ne e sinojmë në qështin e zemrës, cila është një kuptim edhe pies, edhe organ, edhe shqis, apo ndjesi, apo instikt, i cili është i vendosë në zemrë. Është e holë, nuk e dim kur rrë, e ka krijuar Allahu Gjellë Gjellaluhu dhe ka vendosë në zemrë. A ty silët gjithë shka. A ti silët diska prej mendimeve, të mirave, të këqijave, dëshirave, urrejtjeve, knacive, gzime, gjithë shka. Sikur që thamë, njerëzit kur dojnë me cilësu dikan, një thojnë zemër mirë. Kur dojnë me e cilësu dikan bërt keqë, dojnë zemër keqë. Kur do me e thanë që unë jam gëzu shumë, që ka thotë, mu knatë zemëra. Kur thotë jam më mërzit, që më që ka thotë, mu ka mërzit zemëra. Pra, gjithë mund cilësia vjen tek zemëra. Ta një dhe mesela që undalëm në gjeratën e kaluar, cila ishte, është se ku është perceptimi, ku është mendja. Nga se në shumë rej haditheve që ka nërë nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam dhe në shumë rej ajeteve që ka nërë nga Zotë jonë të bareke vë tjala, kanë arë se logika vjen me termin zemër. Logika, kuptimi, perceptimi vjen me emrin e zemrës. Thot Allahu Jalla Jalal në surën Qaf, ajeti 37, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Thot Allahu Jalla Jalalu, ki Kur'an e kujton, e kthjell, e këndell, e ben veti atë i cili ka zemër. Atë i cili ka zemër, pra i cili kupton, ai cili merr vesh. Kështu kanë ardhur shumë prej ajeteve të Allahu Jalla Jalalu. Ajete dhe zërë që të dëshmojnë për atëse të perceptuarit, logika, kuptimi, arsyetimi, racio, është në tru, po baza është në zemër. Dhe këto kombinohë njëra me tjetërën. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, fe inneha la ta'mel abësaru, walakin ta'mel kulubu leti fis sudur. Në surën e l-Hajj, ajeti 46, thëtë Allahu të bare kjo e tjala, në të vërtet nuk vërbohet, nuk qërrohet syni. Çka?
Në të vërtet nuk vërbohet syri. Ka thanë, mirë po, ajo që vërbohet janë zemra që janë vendosur në gjoks. Pra Allahu ja kur e përmend çështjen e kufrit dhe dalaletit dhe kështu me radh, edhe përmend se kjo çish ka ardh si rezultati të vërbruarit, të mospamurit e kështu me radh. E Allahu çfarë thot në Kur'an? Thot mirë po, në realitet nuk vërbohet syri, se sa të verbër janë besimtarë, sa të verbër janë të dashurit Allahu xhelel xhelalu. Muezini Muhammedit alayhi salatu wasallam ka qenë i verbër. Muezini Muhammedit alayhi salatu wasallam ka qenë i verbër. O shverbua Jakubi alayhi salatu wasallam, po e prap jet mik i Allahu xhelel xhelalu. E sa njeri ka sy, nuk e sheh Zotin e vet te bareke ve teala, e as që mediton te ai, e as që mirret me Zotin e vet te bareke ve teala. Anda nuk ka than Allahu xhelel xhelalu, nuk verbohen syt, po verbohen trunt, por ka thënë nuk verbohen syt, por verbohen zemrat. Verbohen zemrat. Gjithashtu Allahu xhelel xhelalu thot në surën El-Hajj: "A falam yasiru fil ardi fatakun lahum qulubun yaqilun biha." A nuk kanë ecë nëpër tokë njerëzit edhe të kishin pas zemra me logjikum ato, me mendum ato. A mendon zemra vëzër? Po, mendon zemra. E këtu vëzër është debati i gjanë në këdutim dhe se nuk na takon dhe nuk e kemi të kohën këtu, se ku është perceptimi, në trun apo në? Në zemra pasat të citojmë dishkan nga Shejhul Islam Utimi, i cili ka morë një qëndrim dhe një pozicion mesatar në mes asaj se zemra dhe truni ka një loj bashkëpunimi ndërmjet vete, sikur që ka arteria me zemra. Gjithashtu ka ardhë hadith nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, hadith që ka nxjerr Imam Buhariu, ku thot alaihi salatu wassalam: "Ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu." Ka thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, vërtet në trup është një cop, një cop. Kur ndrejçet kjo cop, kjo trupi ndrejçet. Kur prishet kjo cop, kjo trupi prishet. Ajo është zemra. Ajo është zemra. Thot Ibn Hajar al-Asqalani në komentin e këtij hadithi, thot: "Argumentohet me këtë hadith se mendja e njeriu është në zemër." Në Fethul Bari, në komentin e këtij hadithi thot: "Argumentohet, pra është argument këtij hadith se çka ka thënë Ali sallallahu alajhi wasallam? Është një copë e cila në fund ka thënë zemra. Por çfarë më rëndsi? Kur ndrejqet ajo, ndrejqet këtë trupi. Kur të prishet ajo, të prishet këtë trupi. E realu i shëvëzër, kush e kontrolon njëri unë? Perceptimi i ti, mendja e ti. Nëse jam armenën, s'ka maj, kur gjo. E mirë, që kjo mendja ku është? Në shumë brej ajeteve është në zemë dhe shumë brej hadithës që ku që i përmendëm. Andaj pejgamberi jonë, sallallahu alajhi wasallam, ka bërë me isharet se kjo është në zemër. Gjithashtu hadith tjetër nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë alaihi salatu wassalam, hadith që ka dhënë Imam Muslimi, ka thënë: "La tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'din wa kunu 'ibadallahi ikhwanan al-muslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu at-taqwa ha huna." Ka thënë pejgamberi alaihi salatu wassalam: "Mos keni zili njëri tjetrin. Mos u shtini me njëri tjetrin. Mos u urreni me njëri tjetrin. Mos ja këtheni shpinë njëri tjetrit. Mos të hyje dikush në tregtinë e tjetrit." Ka hi dikush me bo shqiblerje, ky shkon në qatë shqiblerje ndërhyn. Ka thënë alaihi salatu wassalam: "Bohu një rob të Allahut vëllezër. Bohu një rob të Allahut vëllezër. Muslimani është vëllai muslimanit. El muslimu ehul muslimi, muslimani është vllai muslimanit, si ban zullum ati, as nuk e tradhton, as nuk e nënçmon." Dhe në fund çka ka thënë Zot? Këtë çka kjo, çka e bën? Çka kjo? Për me funksionu këtë çka kjo? Mos u urrejni, mos e kthani shpirtin, mos keni zili njëri tjetrin. Mos u porzini tregtin e huaj. Muslimani është vllai muslimanit, si ban zullum, se tradhton, se nënçmon. Çka kjo? Çka një pjesë që prishet dhe mos funksionon kur gjë? Në fund e ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ka thënë me gishtin e ti: "Et takua ha huna." Takvëllok jo qëtu, në zemër. Takvëllok është qëtu.
Andaj se nuk është me atë që percepton ti me mendjen tënde, po është ajo që percepton me zemrën, me zemrën tënde. Thotë Sheikhu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala në përmbledhjen e fetvave të tij në vëllimin e 9, thotë kështu. Thotë: është thënë në studime se mendja e njeriu është në tru. Sigur që sot e njeh mjekësia, edhe njohin, domthonë shumica e zbulimeve se mendja e njeriu është në tru. Thotë: sigur që thonë shumë prej mjekëve. E kjo vëzër, para 800 viteve Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka bërë studime të cilat sot njerëzit hajnë e pinë me, për shembull, me disa prej fletushkave që i kanë bërë magistraturë, doktoraturë, ki ka dhënë kështu si më s'më dhënë kur gjë. Po Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kjo është transmetuar edhe nga Imam Ahmedi, se ka thënë mendja është në tru. Pastaj ka thënë, dhe disa prej ogjallarëve të Hambelive kanë thënë se baza e mendjes është në zemër. E kur të plotësohet, kalon në tru. Pastaj ka thënë kështu: "Wa at-tahqiqu an ar-ruha allati hiya an-nafs laha ta'alluqun bi hadha wa hadha." Dëgjova se kjo është shumë rëndësishme tash ku mendja. Thoshë e Xhulisa Udemia. E vërtetën këtë çështje është kështu: se shpirti i njeriu, nefsi i njeriu ka lidhje edhe me mendjen, tru, edhe me zemrën. Kan lidhje njëra me tjetër. Pra, shpirti i njeriu, i cili është hakikati i njeriu, ka lidhje edhe në zemër, edhe në tru. Thot: "Wama yattasibu bihi min al-aql bihi yata'allaqu bi hadha wa hadha, lakin mabda' al-fikr wa an-nazar fi ad-dimagh wa mabda' al-iradati fi al-qalb." Bini resh vakto me zot. Kjo është mesatarja. Ka thënë, fillimi i të menduarit, fillimi i shikimeve fillon në mendje tru. Fillimi i shikimeve të mendjes fillon në tru, e cila është në pjesën e kafkës të njeriu, në pjesën e lartë të njeriu. Pastaj çfarë ka thënë? Ka thënë ndërsa fillimi i dëshirës së njeriu të zemrës. A sa ka në mes dëshirës dhe idejës së njeriu? Nga ta ngatë janë. Andaj për shembull ti njeriu, vëzë për shembull. Njeriu i çmendur. A di me li për shembull, me thënë, kur ti çosh ujë, nuk e duket ujë. Nuk e duket ujë. Apo shumë më jaqunin lloj ushimi, më thon se e duket lloj ushimi. E du një tjetër, me këtë cilësi, me këtë përshkrim, me këtë qije. A di me thon që shtu i çmenduri, i çmendinës, i bardovcës. A di? Jo. Pse nuk di me thon nuk e duket? Se ka probleme me mendjen. Problemet me mendjen i ndërhyjnë dëshirë, s'di me dasht. Andaj do të thëj Xhulisa Mutemia, mendja me zemrën janë ngatangatë. Kjo e paramendon, kjo e do. Edhe këtu fillojnë edhe bashkëpunojnë. Shikova se kjo është studimi i Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala. Thot: "Wal aqlu yuradu bihi al-ilm wa yuradu bihi al-amal." Thot: "Me mendje hersinohet dija, e hersinohet puna." Sikur që ti i thua dikujt apo shembull për studim, mësoje çeta, i thu, kurse ka mësuar për shembull nxënësi, i thu, "A ki mend? Çysh se ke mësuar?" Mirë, kur dikush punon punë jo dur, çka i thënë? Askimena, por edhe punën e sinon edhe ilmin. Thotë Sheikh Xhulisa Ibn Taymiyyah: "Wal fal ilmu wal amalu al ikhtiyari asluhu al irada." Ndërsa thotë, edhe ilmi, edhe dija, edhe puna që e bën njeriu me vullnet të lirë, bazën e ka në zemër. Ama për me pas zemra dëshirë duhet me perceptu trunin. Thot që e khulli islamu të imi e: "Wa aslu l'iradeti fil kalb, wal muridu la jekunu muriden illa ba'de të sawurin murad." Thot, mirë po, s'ka dikush që do diçka, a i s'munët me dash një diçka, deri sa të ketë paramenduar. Thot, "Fela budde en jekunu lë kalbu mu të sawiran, fe jekunu minhu hadha wa hadha." Thot, pa tjetër e ka zemra me e perceptua çka e dëshiron, andaj thot kjo ka lidhje edhe me zemrën edhe me trunin. Po njëri vëzër, kur thot, bjema një gotë ujë, këtu ka ndërhyrë dy funksione. Truni, i cilë e ka paramendu gotën me ujë, apo
e cila vjen prej këti burime kështu me ratë. Për me e dasht, me e pi, duhet mu bashku edhe truri, edhe zemra. A dhe këto vëzër, që i kanë thonë djetarët? Latife, gjërat hola janë. Ku janë këto vëzër? Janë edhe në zemrë, edhe në tru. Andaj, e rëndësishme cila vëzër tu, është se njëriju është edhe me trurin e vetë, edhe me zemrën e vetë. Është edhe me trurin e vetë, edhe me zemrën e vetë. Gjithashtu vëzër kam përmene shumë për fjalëve të djetarët të muslimanët, të cilat argumentojnë se njëriju, do mënë, funksionon edhe me zemrën e vetë, edhe me trurin e vetë, dërsa neve, që ka në intereson vëzër për kësajna? Neve në intereson për kësajna që kjo pjesa e cila është vendi i dëshirave tona. Çka jemi të dash na? Çka jemi të synu na? Si funksionojmë na? A jemi drejtu ka Zoti? A jemi në regull me Zotin? A jemi me dëvëshmërdi? Që kjo pjesa? E cila her funksionon me tru, her funksionon me zemër dhe kanë bashkëpunim njëra me tjetërën dhe i bashkërendisin punët për me funksionue qështja e njeriu. Gjithashtu vëzër, në vlerën e zemrës kanë arë shumë prej fjalëve të djetarve. Baza e kësaj vëzër është edhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë alaihi salatu wassalam, vërtet në trupin e njeriu është një pjesë, kur ajo rregullohet, rregullohet i tërë trupi, kur ajo prishet, prishet i tërë trupi, dhe ajo është zemra. Thot Ibn Rajab al-Hanbali, djetari madh, nxënës i Ibn Qayyim al-Juzeyyah, thot me shpjegimin e këtij hadithi. Vini re vëzër. Thot, në këtë hadith pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se devotshmëria e të gjitha lëvizjeve, rregullësia e të gjitha lëvizjeve të robit, të cilët bëhen me gjymtyrët e tij, me pjesët e tij, ku ai herë bën mirë, e herë bën keq, të gjitha varen nga lëvizja e zemrës. Por këtë trupi jo që ka lëviz, dhe ka do që lëviz, edhe ka do që drejtohet, piktunis. Apo, dhe jo kemi përmendu vezër, shpesh e kemi thonë, për të përceptue. Sot i kemi këto telefonat, keni pa krejt tastatur, ajo pjesa e shkronjave, ku ti punon me to, dhe ti e shtip këtu A, B, del për para në kompjuter A, B. Ajo që ka ti e shef ajen aty, nuk është kjo tastatura jote, kjo tabela jote ku ti shkruan, por është sistemi i cili e njef këtë pull për A. Nëse e merë një tastatur edhe i ndron ato pullat, ku është aja e vënon B-jën, apo ku është aja në sistem ti e vënon B, edhe i rëtullon krejt. Por shembull, nuk e di ajo ka shku me jam, por shembull, për manipulim, e merë tastaturën dhe i ndron këtë shkronjave, ti i vënon ngjisa që shem suhe, ti e lip A-jën, ajo e nxjerr B, e lip C-jën, ajo e nxjerr D. Pse? Se ajo pulla funksionon me sistem, ndërkohë që ti të është nga tru pulla. Apo, mirë dhe zërë, qka lëviz realisht është sistemi i kompiterit? Tenat, si kush është sistemi, dhe zërë? Është zemra. Zemra, kur do me nxjerë devotshmëri, nxjerë devotshmëri. Kur do me nxjerë manipulim, nxjerë manipulim. E kështu me radhë. Andaj trupi është vetëm një simptom. Këta ajo qka funksionon është brenda njeriu. Thot Ibn Rajab al-Hanbali, thot Allahu më shëroj, thot, nëse zemra e njeriu është e shëndosh, në të cilën nuk ka pos dashurin dhe Allahut, dashurin dhe asaj që e donë Allahu Gjellë Gjellalu, frik prej Allahut, frik që mës të bjen në atë që e urrejnë Allahu Gjellë Gjellalu, të gjitha veprat e njeriu të regulohen. Përse njeriu kur i regulohen punët e jashtëve? Kur aj pimrena zdo me idhnu Zotin. Për shemo, na nuk e kemi pa dhe njëherë që bali jot të ka thonë ti, ej, bjerë sejze se farzë. Jo, zemra jote i ka thonë balit bjerë sejze se du është me ra. A ke pa dhe njëherë dora të thonë ti e ullu, ose berë ruku. Jo, po që ka ndohë? Ka ndohë se zemra jote i ka thonë dorës bjerë ruku. Pra aj që ka është kryesori është zemra. Thot në vazhdim, thot, mu për këtë arsye, të gjitha veprat e njeriu të devotshme prej bërjes së adhurimeve dhe lënjes së harameve dhe largimit nga të dyshimtat, nga vjen nga
pastërtia e zemrës. Nga pastërtia e zemrës. Thot, e nëse zemra është e prishur, e shregullume, runa Zot. Thot, atëherë mbi zotron mbi ta epshi. E merë kontrolin, epshi. Atëherë e kërkon dhe e do atë shka Allah ose do. Andaj vëzër, tash, do të vim na edhe të kjo lufta mes dëshirës së zemrës dhe ajo që ka ti e di me trunë, me mene. Për shembull, vëzër, ti e din se një ujo haram, rakia për shembull. E din se një vajzë haram. Haram e din ti me menje, mu që qilë e tokë të së në bindi kërës rakia, halal. Me u që qilë e tokë së në bindi kërës se që kjo femra shka i të këshin luve, o halal, për tyje. Qka ndodhë, vëzër? Lufte ashpër mes zemrës e cilës të ngon edhe trurit tani cili thot harama. Pse nuk mundet zemra me zemra mu ka 100% e shnosh i nështron këtë gjyndi thot ullu, ullu, më shkëshyr ose më se prek sepse ka pas, ka takat fakti që ti së në banë sabër se ka kontrole dhe dikush qëtër por shemë dhe prap. Po këthemi të gjojë tastatura. Këthemi të tastatura. Ti e prek ajen. Vjena qëtri e pshin. Apo, janë dy veta. Një anë e trus, një fjali. Aje vjen e man aty e hekejt. E që kjo luftë dhe zë, që ka ndohë me njerin? Heri thot zemra haram, ve nefsi thot kjëre. Zemra së në basabër, nefsi ndërhin, shejtani ndërhin. Këto është luftë e ashë për dhe zë. Kjo botë që kjo luftë për dit me njerin. Për dita ja ka që këtë luft. A ka nevoj dhe zë njëzë për dit mi o thanë që kjo haram, që kjo haram? A ka nevoj njëzë për dit mi o thanë namazi është farza? Jo. E pëse na e gjejmë Kur'an se Allah unë a thotë për dit mi o kazu njëzëve? Se zemrat i kanë dopta. Për dit mi o kazu, për dit se? Ajo që nuk e di, por zemra s'ka takat. Zemra nuk ka takat. Andaj regullimi zemrë dhe zërë është baza e regullimit të gjithë shkaja. Thot Ibn Rajab, Elhambeli, andaj kur zemra është e prishur, vjen epshi dhe ja merë kontrolin. Kur t'ja merë kontrolin, ki i kërkon gjëra që Allahu nuk i do. Andaj i prishën të gjitha gjymtyrët. I prishën të gjitha gjymtyrët, shlohët në gjunahe, shlohët në veprat të liga, varësish sa zemra i bindet epshit. Kjo dhe zërë është qështja e zemrës. Gjithashtu dhe zërë ka arë nga Selman el Farisiu, radiallahu anë, se ka thonë, si cili njëri e ka një gjëvani edhe bërrani, një të jashtme edhe një të mërënçme. Ka thonë Selman el Farisiu, radiallahu anë, kush e ndrejsh të mërënçmen, Allahu ja ndrejsh të jashtmen, e kush e prish të mërënçmen, Allahu ja prish të jashtmen. Dhe zërë, këtë qështja është që jeti për mrena. E pijasht, Allahu Gjellegjerelu e len që ti me reflektu që jeti mrena. Kjo shumë rëndësi, o dhe zërë. Kjo shumë rëndësi që ta kuptojmë në këtë veselë. Gjithashtu, dhe zërë, djetarët e muslimanve kanë sjellë shumë prej shembujve, për shembujve kanë morë shembujve në pëmës, e cila realisht gjethin, qka e kanë zjerë, o dhe zërë, gjethin. Baza e gjethin, lartë, ndekë, 5 metra, 10 metra e pëmës, baza ku, qka e kanë zjerë gjethin? Raja e ujitur, fara e ujitur e ka që ularë. Abo, për me e këpu që këtë gjethë, kur mësë murit tërma, qka duhet? A duhet të në veshku me e kapa gjethën atje naltë jo? Këtu e këputi, edhe atje, ajo krejtë bje, bo. Kur thahët gjethi, që ku që ka më plët prej, djetarët muslimane, kur thahët gjethi, let thyhët. Kur thyhët let, nuk vinë më pësë për zarmë. A ki po gjethi kur oj njom, oj lithë. O i lidh për druni, për dege. Edhe kur do ti me ngreja, nuk toleron shumë. Po du shumë me ngreja, me shardh është me prej. E kur është i thamë, e ka hup kontaktin me bazën, pra sikur njeri kur e hup kontaktin me zemën e vetë, që ka ndodhë dhe zërë, a i gjethi kur thahët, pak me shty, frima, bje, pak me prej, bje. Mirë, kur bjerë në tokë, bëhët, bërlogë. E bërlogë i për çka vinë dhe zërë? Për zjarë. A e kuptojmë në pse Allah i fut njerëzin zjarë? Sa të zvinë për kujëjt. Ska kontakt asë një loj. Kontakti s'kan me burimin e jetës. Me Kur'anin. Me hadithin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. A dhe vëzër, këtë qështje është? Qështje zemre.
Thot Hasan el-Basriju, rahimahullahu ta'ala, thot, dawi qalbek, fa inna hajat Allahi ila ibadihi salahu kulubihim. Thot Hasan el-Basriju, thot, shnoshe zemrën tane, shëroje, mjekoje, zemrën tane, sepse Allahu nga robrit e vetë kërkon mi përmisu zemrat. A mu që para mu e zërë, për shembol, Allahu Gjellë Gjellalu, i ka lip dyre qatë saba, dyre qatë, pra, nëse e qujnë lëvizje trupit, dyre qatë saba, onë, dyre qatë, mërë të këbire, Allahu Ekber, falë, sa, dyre qatë, lëviz trupin. Sa të ka lip dhe zërë? Kërë nëse, sikur që lezojmë për të pitena, Allahu në falë, me shkure, sure qkurtra, inna atajna këllë këvëthër, kullë hu Allahu ehad, sa minuta dhe zemë? 3-4 minuta. Hajde po shkojmë në devotshmërinë më të lartë. Me surën El-Baqara e lexon dy recitatet e sabahit. Kam ia marr 40-50 në orë. Pjesa e tjera vëzhgon. Pjesa e tjera çka do të më lëviz njeriu zemrën e vet. Andaj do dhimë atje më vonë Ibn Qayyim al-Juzeyri thotë: Allahu nuk e ndal kërkesën e zemrës së robit që të lidhet me ta, nëse gjymtyrët ndalen. Ti e fal namazin e del jashtë. A e le imamin gjamia e mërë me veti? E mërë me veti. Qka ki mërë me veti? Zemrë. Ti imamin e kinë zemrë. Andaj, kërkesa Allah për mi lëviz durë të shumë pak. Kërkesa Allah për mi lëviz zemrat është shumë e madhe. O shumë e madhe. Krej që kërku Allah, thot Hasan al-Basri ju pira bërë është, që ata ti regullojnë zemrat e veta. Thot në komentin e kësaj fjalije të Hasan al-Basri ju, thot Ibn Rajab el-Hambeli, thot, pra kishte për qëllim Hasan al-Basriu se tër synimi Allahut është që robrit i rregullojnë zemrat e tyre, sepse nëse nuk rregullohet zemra, nuk zë vend njohja e Zotit. Nëse nuk e rregullon zemrën, andaj keni pa plot me njerëz të Zotit. Ti u lexon Kur'anin, ja u lexon hadithin, fjalë dietare, fjalë të imamave, shpjegime, argumente, sikur që ka thënë Imam Ebu Yusuf al-Qadi, hoxha i madh i musliman me të hanefive, nëzansi ma i vyshëm i Ebu Hanifës, rahimahullahu teala. Që ka thonë, lezër? Ka thonë, ignorantin, padishmin, nuk aran me a ngrit argumentin. Si ku që, a këni pati sa njerës këzakonishtat, sëmbindi hoxha. Po janë, Ebu Yusufi, kër i kanë thonë qështu, ka thonë nuk o kështu. Ka thonë, nuk o ran me e bind, me a kalzu argumentin të padishmit. Arana me pranuaj. Jo, më po të lezoj të kitë Kur'anin, për nuk ka problemin të Kur'anin, të ispe pranon. Unë po të kazoj fakti sa të dush, po të kazoj argumente sa të dush. Sot e fakti. Dikush me ndonë se kur thoje, së mbindi dhe me i dopt ke fakti. I dopt je ti që së ne pranon. Jo fakti. A dopt janë konë, arabët a Kur'ani a konë i dopt që së një ka bind. Dopt ata, që së po mundë me e bind. Apo, e mirë, kur o zemra e dopt, o dhe zër, së pranon, së pranon. Për që e mbë dhe shumë prej njerëzve vëllezër e shati për shembull çka duhet shpjegoj. Nuk bindet. Çkon mendja kanë ardhur zdita më ia kallxua. E kështu më ra. Jo, mos u lodh shumë. Sot e pranu. O, mdjellin si me zdit. Allahu ja fejnë vetë ka po si djellin me zdit. Vallaj, mos më kanë feja e Allahut, Gjelle Gjelalu, Islami. E qartë, si djellin me zdit, Zotis është njërë në gjenem. Qa që qartë është Kur'ani, aq i rrjedhë shëmë Kur'ani, aq i lehtë o Islami, mësë më konë që shtu, për nuk ishtim Allah në gjenem, gjithat gjenem e ka kohë Allah në rrëpitina. Pse ka kohë kita gjenem? Se njeri veç me krye lartësin e vetë zdo më pranuhet. E vëzë në ka një ardhë mashtromi dhe në, Allah, se ke në shpegu mirë, po me qa mi a shpegu këti e Allah? Nuk shpë me qipsu një ashtina në kryena. Në ke në veç gjuhën me të kalzuhë. Wama ala rasul illa al balagh, pejgamberi se ka obligim pos me të kallëzuar alayhi salatu wassalam. Andaj thotë Ibn Rajab al-Hambali, Hasan al-Basriu kishte për qëllim se Zoti dëshiron që njerëzit i rregullojnë zemrat e tyre. Pastaj kur të rregullohet zemra, zëvën njohja e Zotit. Zëvën madhështia e tij, zëvën dashnia ndaj tij, zëvën frikrespekti për tij, zëvën tuta për tij, zëvën shpresat e aj, zëvend mbështetja të Zotit Gjellë Gjellalu. E kur të mbushët me këto me ana, mbushët me të uhid. Fjale e Ibn Rajab el-Hambeli. Pra ku e vëzër baza e të uhidit dhe imanit? Në zemër.
Na do të vim, i bën kajim e gjëzije, thot, sa njeri e ka zemrën e vetë të lift për dashnorën e vetë, a i me të këbiru kalit ka Allah. Ama Allahu Ekber, me ndikot e Lejla, me ndikot e dashnorja, me ndikot e parët e veta, me ndikot e kerri vetë, apo... Ma dje, Shekhu l'Islam i Utejmija, rahimahullah, e ka përmenë si kjo ndodhe dhe me gryrë halal shka e ki, gryrën tane halal që e ke boni qa. Thot e ban gruja burrin e vetë rob, pi përjasht zotnia burri, në hakikat zotnia gruja. Do ta përmenë nga fjallët e Shekhu l'Islam i Utejmija, se ajo veç njëherë ja shlëndritat kishimot. Ska takat, së në duron. Pse? Sepse ajo e dim që kjo i dopë dhe ja ka mur zemë. Apo, si kur këtë lidhej me Allahun Gjellë Gjellalu, gratë dunjojës mi apru, së nuk lërë. E murëm në gjarën Jusufit, a.s. A ke ajo, ajo princesha që jam ledhe këtë gratë e qytetit? Kotë, se zemra e ti ishte mbushur me Allahun Gjellë Gjellalu. Vëzër, kur kjo zemrë të mbushur me Zotin, kur, a mbushur për në vëzër? I bën kajme, keme përmenë në Ramazan. Allahun në sotë me emrin Ramazanin tjetër. E përna Ramazan, kër e kanë pa Jusufin o dhe zët, thi kanë dorë, prej mahnijës që kanë pa, e kanë prej durët. I përka imi që ka tha, mu kanë që njërzit lidhen me Allahin që shtu, a shojnë më diqka? Jo. Andaj, ka arni njëri të njërën për djetarët të muslimanët hershëm, dhe i ka thanë, o hoqë, së më po koncentronë në namazë. Olina së më po koncentronë në namazë, së po muj me e kanë i përqëndruar në namazë. Që i ka thonë? Shkurtimish. Ka thonë pësa, ke gjeti di shka matë mirë se Allahja? Në shka i të menutin matë mirë se Allahja, Gjellë Gjellë? Qka ka di shka matë madhe se Zoti, ma i lartë se Zoti, ma i bukur se Zoti, ma begatue se Zoti, ma bamire se Zoti, që ti i të morë me ketë? Qka? A vëse ki gjithë qka që ka ndu një kotë meta? Qka ka ndu një kotë meta? A me nuk javlen më lidhë posë me Allahu Gjellë Gjellë, i cili është i patmeta. Athena na subhane, subhane Rabbil Adhim, i madhë është Allahu subhanehu, subhanehu, wa teala. Kjo vëzër është ajo që ka përmenë djetarët në këtë, kontekst. Gjithashtu, ka arë nga shumë brej djetarëve të muslimane, për shemë vëzër, ka thënë Sa'id ibn Yazid, Allah më shëron, ka thënë, e kam dëgjuar, e pa Khuzaimën, duke thënë, ka thënë kështu, القصد الى الله بالقلوب ابلغ من حركات الاعمال في الصلاه والصيام كذا مدريتو ك الله مزمر اش ما ارريشمه ما لارج چون سسا لويزه چتي بان م نماز و م اجرين ابا كار تيتر نيري بريجيتار كذا وهيب ابن الورد كذا Mos tjetë njani për juve i angazhuar dhe i shqetsuar me bo numër të madhë punëve. Ka thonë, po le tjetë shqetsimi i ti bërja e veprës në mënyrë të përsosur edhe më të mirën të mundshme. Po mos qërti mi shtue numërat e veprave. Po qërti një banë që shduhet. Ka thonë, Uhejbi ibn Lvir. Ka thonë, se? Ka thonë, sepse ti e gjenë një njëri e falë namazin në mrena namazit i banë gjuna Allahit. Ti e gjinë një njëri, falë namazin, namaz i banë gjuna Allahu Gjellë Gjellalu. Apo, ti e gjinë namaz, ka si shkojnë men, zru në zëtë. Ka si shkojnë men. A dhe zëtë, kja drejtu ka Allahja, ka drejtu e? Ka thonë, dhe ti e gjinë njëri cili agjëron, dhe në agjërimin e ti i banë gjuna Allahu të bareke, Vëtjala, dhe në kësi fjallë vëzër ka thanë edhe Shoki për nga mbedi s.a.s. Ebu Derda radiallahu an, i cili ka thanë kështu. Ka thanë, ja habbe dhe naumul e kjasi wa iftaruhum, kejfe ja ibu në sehra l'humka wa siyamahum, wa mithkalu dherratin min mirri sahibi taqwa, wa yakinin a'zamu wa afdalu arjahu min emthali l'gjibali min ibadetil mughtarrin. Ka thanë, shkosh ka thanë. Ka thonë, sa i miro gjumi, i njerëzve të menqur dhe haja e tëre, mosagjërimi i tëre. Ka thonë, si ka mundësi dikush prej tëre me e përqesh, ndetmen e natës të ahmakave dhe agjërimi të tëre. Pasaj ka thonë,
një kokër e vogël e veprave të mira nga njeriu i cili i tutet Zotit dhe ka bindjen Allah xhelle xhelalu, o shumë më e madhe dhe më e vlefshme dhe më rëndusën peshore se sa veprat sa kodra të atyre njerëzve të cilët e pëlqejnë vetveten. Ka njëri ka plot vepra, ama ai edhe kur të kolle do më thonë që unë e bona një punë të mirë. Për shembull, parashtrohet, për shembull, pyetja kush e nimoi filanin ose kush e bënë çka të punë, ai demak unë jam ai. Ai edhe kur ta jep dorën, demak bujrën prak e pak dorën e devotshmit. Po ki njëri edhe zë sa kodrat me pas vepra, shkojnë të Allahu xhelal, pse? Se kje ka morë mësish vetë vetën. Kjo problem, o dhe zërë. A i cili ban vepra me zemër, të kvalëk me zemër, i tu të trabbul aleminit, e din se 500.000 vetë me pas ba i badet, së një del hakësh Allahut, hiq, që kjo adhuru si Allahu xhelal, që kjo i tu të Allahut subhanahu e tjala. A dhe zërë shko, pengamberi së dhe qëllë, me gjitha të veprat moja, a mune dhe zërë njani pine me punu sa Muhammed e selam? Kitë bashkë në më mletë, kitë u mejti me thanë, Wallahi, një ditë Muhammed e Salam më zbajna. Një ditë, asë njëherë. Me gjitha të shaka thanë Muhammed e Salam, kërë e kanë thanë, ja Rasulullah, a dhe ti sënë hinë gjenet me punë të tua, ka thanë asone. Me punë të tua, sënë hinë asone. Ka thanë, po me qka hinë gjenet, ja Rasulullah, ka thanë me rahmetin e Zotit. E njani për neve jam mërmenja që i ka bo një ditërët mira, një katër pas statusën Facebook, një katër sadakaja, një 5-6 vjetë e ka njësë me bodi qka. Nuk ma të vëzër. Nuk ma të zdi që ishë mi thonë. Ovo, veç pak ma poshtë. Jo, në shumë. Veç pak. Jo, ne dim se ti Kipri nuk të bepash për toke. Po veç ma pak. Se Muhammedi s.a.s. po thotë sun hina në gjenet me punët e tona. Ama, ovo, kjo problemi zemrës, tu ka problemi trupit. Po problemo se zemra nuk e njëve Rabbul Aleminin. A di bët, ovo, kur merë vërshima, a ka më dobi, njani thot, kshirë më farani e kam, por e u plasë që i dhe tokë, kur ka hip në kodër, djali Nuhit, Allahu Gjellegjaj ka thonë tokës, ha, në zjerë ujin, i ka thonë qilës, shloje ujin, a ka hip në kodër, që kur që hipin plot për njëzë, a pa, dhe që ka ndodhë dhe zët, ka thonë në hipin kodër dhe mrunë, i ka thonë Nuhi a.s. la asim e ljohum min emri la, kur kush më nuk shpëton sot prej qështës Allahu Gjellë Gjellalu. Ska ma një që i del kërshi ujt Allahu Gjellë Gjellalu. A në vezër, sa do që na kena vepra, se në vepra, pi kujt, kush ta mundësoj mi bëhatë? Allahu Gjellë Gjellalu. Krejt si ju vezër të njohi a Zotit të bareke vëtjala. A në krejt, ajo të cilën, njëriju ka mundësi mi a ofruhe Allahu Gjellë Gjellalu, se cila është zemrave. Kretë punë të Allahu Gjellë Gjellalu nuk vleson pa zemrën e vetë. Gjithashtu dhe zërë, preja sa që kanë ardhë nga djetarët e muslimanëve, është fjala e shumë të djetarët e muslimanëve, është se tri gjërat të sërri ka përmenë Allahu të bare, kjo dhe në Kur'an e surën El Isra, cilat ishin zemra, shikimi dhe dëgjimi. Thetë Allahu të bare kjo e tjara, inë sem'a, wal basara, wal fuada, kullu ulaike kane anhu mes'ula. Thetë Allahu Gjellë Gjellalu, vërtet dëgjimi, shikimi dhe zemra, të gjitha do të mirë në logari. Dhe Shekhu Lusamu dhe Mijet, ta ne do të kalujem të një temë ma e rësishme se kjo, Shekhu Lusamu dhe Mijet thot, shikimi dhe dëgjimi janë sikur postieri për atë që ka i dërgohet letra. Pra shikimi dhe dëgjimi dhe zër janë shumë të rëndësishëm, por këto janë vesile. Shikimi ja bje siretin zemrës e le. Thotë si dush maje, si dush gjuje. Apo, sikur që ka përmeni për kajim e lëgjëzije, e shef njëri për njëzën në shikim, një gruja në haram, një shpishë sa e vetja, një muzik, e dëgjon, edhe i ngjitet në zemrë sireti. Fle ajo për para, ktheja djathas, majtas, ajo për para. Qka dhe që të boje, besejshde, ajo për para. Ka thonë, kjo shirku. Që kjo shirku? Se në shkull pastaj. Apo,
unë ti se shofna, në ka mundësi e zonë ata si e Ebu Hurajra, ama na, a, nuk, nuk e dim që ka në zemrën, a e di njënë për njëve që ka në zemrën, dhe zë, a e di njënë për njëve për shka vun, a ba, andaj kër e pa një njëri, Sufjan e Thauri, tukajt, në zonësat e vetë e pon tukajt, dhe ato në zonësat e vetë, dhe me këmenun që ki burri mirë për kanë, Sufjan e Thauri që ka tha, na nuk e dim për shka tukajt ki, ki ka mundësi kanë për dashnorën e vetë, unë na kujtëm që për Allah tukajt, ki ka mundësi fit, ka fitu pare, ka qëllu me kajt gjami që parë që ti ka morë, se ka një gjami, na kujto që ja tukajt për Allah, kajt për pare të veta. Qka tha Sufjan e Thauri? Tha me kajt o dhët loje, dhët loje. Nja për Allah, na, njën për dunja. Që kjo për Allah, kur të vjene, për Allah, kur të vjene me kajt, me të ardhë një herë në vjetë, shumë. Shumë me ardhë një herë në vjetë. Pse? Se nuk është, a me shumë për të parët muslimat dhe zesë, fa kanë ba? Kër e kanë lavdru një djetar, një imam, që kanë thanë? E kemi pa të kajt namaz dreke, edhe e kemi pa të kajt namaz i kindije. Në zonësat ka thanë, po që ka lidhje, a namaz dreke kanë, a namaz akshamit kanë? Jo, ka thanë, ka lidhje. Pse? Ka thanë se namaz dreke kanë për Allah 100% imami, se sa të lezu me zonë. Kur të lexoje me zon, atë zbukuru zonin, aja të e vajtu zonin e vetë, jo për Allah. Andaj e ke pa njëri, përshemi kur të limam, e ka tash situatën me e kalzue, Andrej kësha me kalzu, pa zon e lexo, nuk e dim qka të lexu. Kur të kaje në drejk, skop se kanë, pos për Allah. Kur të kaje në akshan, kur të kaje në sabah, kur të kaje në jaci, nuk e dim përse atë u kajt. Nashta atë u kajt, pëse thot, subhanallah, zoti që farzonim ka thonë. E ka begeniz vetë vetën. E kështu me radhë, shkëm zë sa të meqëm janë kanë të partë e muslimanëve. Ka thonë, e kemi pa të kajt në drejk. A kemi pa ju dikan të kajt në drejk? Se kemi pa. A kemi pa të kajt në akshan? A kemi pa sa imamin në Ramazan? Së ne vazhdoj ke fatihajën. Po pëse me vlonë drejk nuk në ka trove. Ama qështë tash merë një emocioni? Po jo, tash të ka ardhë me kajt vetë vetën tane. Ti e begenisë. Ti e ke pëlqi vetën, mu kanë që kanë, kanë vetë. Qka tha për nga bejtë sa dhe sellim? Nisi që kanë, kurën dhomë vetë, se djekë zarmi. Jo në kamera. E ki bëthët nële kamerën se u emocionova. Po ti vla emocionoje kur ti ish vetë, mësë na kajnë kamerë tash. Se në kamerë dush me majtë vetën. Ama kur janë vetë të vëzër, a qajnë? Në nuk i di. Lusë për Allah që Allah t'i regulan, zemra tona. Kjo vëzër e që kanë ardë në qështën e syrit edhe qështjen e zemrave. Tani vëzër, kemi kapitullin tjetër, si regulohen zemrat dhe çka i prish zemrat. Nëse na mëson Allahu për mendin e disa bretëre, pastaj do të vazhdojmë me lein Allahu te bareke ve teala. Pra, në këtë varg të cilin kemi filluar me lein Allahu te bareke ve teala, të cilin do të flasim për punët e zemrës, për adhurimet e zemrës, për lëvizjet e zemrës, për rrotullimet e zemrës, pastaj për sëmundjet e zemrës, ekso marat. Në qka synon, me qka kena me ndrejshna, si kena me regullu në zemrat tona, cila është aj melhemi, ilaci, mjekimi me të si na, kur tja japim, ajo regulluohet. Regullimet e zemrat zërë bëhen me shumë prej veprave. Ne do t'i marim disa prej tyre, tani në mënit përgjithme, vësa do t'i detalizojme me lejnë Allahu te bareke vë tjala. Gjeja e parë dhe zërë, që regullon zemrat, cila është, marim e, gjeja e parë, me të cilën regullohet zemrat cila është. Është të drejtuarit e sinqert, të drejtuarit besnik ka ana e Zotit të bareke vë tjala, në mënyrë që zemra e robit nuk mbetet e lidhur edhe e varur pos për Zotin e vet, të adhuruarin e vet dhe kryuesin e vet. Pra gjëja e parë dhe që ka du të me ba, duhet me e këthi zemrën ka Zotit. Shumë sinqerisht du të me këthi zemrën ka Zotit. Qysh me e këthi, na zemët është së në shopi me e prajk, me thonë, sikur kjo e prajka, jo. Ne e shopi me simptome, pra, vini retash. Ne së në prajkim zemër, po e prajkim këtë tabelën, tastaturën, me regullu zemërën. Por që e më vëzër, që ta perceptojë. Kur dojmë me e regullu sistemin e procesorit, sistemin bazën në kompjuter, qysh e prajkim, mina, qështë e prejkin atë në shkajnë dreqin, në përmjet? Qështë i e pëshenja që, për shemu, formatoju tash. Do mënë,
rigenerojo. Me çka i jap shenja? Me tabelën. Me tabelën këto këtu. Për shembull, një të shtypur ajo shimët, një të shtypur kallët, një të shtypur e rinis pim fillim. Me një të shtypur kretë kthan pim fillim. Apo e mirë o Zot. Nëse na do na mendru tabelën, me çka kena me vizatu tabelën? Me tabelë. Me tabelë. Pra na e shohim vetë tabelën. Ama në përmjet tabelës, Allah në mundëson me prek, atë jam rejna. Ta është njëni thot, mirë, këthimi i zemërës ka Allah, qështë ta di unë që mu ka këthi zemërës, me di ka u ka këthije. Do t'i shohëm simptomët. Kur ti për shemull, me sinin tanë, e sheni haram, slakmon heq, zemërë ka këthi ka Allah, ima. Kur e shati sinin tanë, së ne hek për një harami, a i sinin jo vesh tabelë, vesh simptomë, zemërë të ka prishë. Apo, kur ti së mban sabër para një gjëje të lakmuar, ti realisht ti ndreqe këtu mrena në përmjet tabeles. Ama mos e këshirë sinin, thot, por shemull, ti sa dush laje sinin, dhu por shemull, sot ki këshirë haram, ka me të la. Jo, jo, s'ki nevoj me e la. Se s'ka këshirë kjo, ka këshirë kjo. Zemra ka këshirë. Se kur zemra nuk lakmon, syri nuk shirë. Kur zemra nuk lakmon, syri nuk shirë. Andaj, këthimi i zemrës, i sinqerë, ka ana Allahu subhanahu wa taala, e bën zemrën dhe zëshfar të gatshme për të pastruar dhe me rëmetu dhe me më kanë zemrën cila e donë Allahu te bareke wa taala. Anajt në dhe zërë përshemu e gjem se të gjitha lidhjet, të gjitha veprat, të gjitha halët, të gjitha mardhënjet, të gjitha gjërat të cëtë i përkasin zemrës, ha? Ku e kanë vezër? Venin? Në zemër. Për këtu kanë buruar. Të gjitha halët prej gëzimit dhe mërzis, hares dhe piklimit, ku e kanë venin? Në zemër. Në zemër, apo. Mirë, kur ti do mja përmirësu dikuj qëta, qështë ja përmirëson? Që njënë është i piklum, do me e gëzue. Ti thu, vëlla ki kanë piklu në zemër, unë së nja preki zemër, së nja heki piklimin. Jo. Ja bjen një sen t'i ashtëm, e cila është provë për me e largu piklimin, edhe ajo ja prek zemrën. Andaj gjithas gjërat lidhen me zemrën, por na nuk mund të prekim, ata i prekim gjërat e jashme. Thot që i khul islam, i më të imi një rahimahullahu të ala. Thot gjith një që zemra e shton dashnijën dhe Allahut, e shton adhurimin dhe ti. Sa më shumë që njëri e do Zotin, edhe i banë, adhurim atina. Thot, dhe çdo herë që e shton adhurimin, i shtohet dashnia. Kjo është vetë sikur raporti me arteriet edhe zemrën. Nëse do dikush çela ka më rëndësi, a arteria a zemra? Tu di që më rëndësi. E prishë zemrën, arteria shkoç çka më quhet, çka të pompoje. Po mirë, më e prej njërë të arterien, shkësha i duhet zemrën. A na janë njëra me tjetër, kjo e limon këta dhe ajo e limon njëra tjetërën. Thot që e khul islamu të imi. Thot, والقلب فقير بالذات الى الله من وجهين. Thot, e zemra ka nevojë të qenësishme për Allahun nga dyon. Ana e parë, thot, min jihet al ibada wa hiya al illah al ghaia. Zemra çu shkthehet ka Allahu xhel xelal. Shikova. Zemra është e varfër për Allahun qenësisht. Njëri i vartë për Allahun qenësisht. Ne do të vim pak më anë mëste, pasaj kur flasim për dashninë, për smundje kështu më radh. Po shemo vëzë njeriu thotë Ibn Qayyim al-Juzeyri, kur lidhet për diçka të tjerë jashtë Allahut, edhe së në merr, i dham zemra. Kur e merr, i dham zemra prap. Shemo, njëri do më bë një diçka kësaj dhunjaje. Derisa e ban, i dham zemra, ta boje, ta morë. Mirë, kur amore, pëse i dhemë zemra? Mësta hupe. Por shemull, mërë, qëka të dush për i kësaj dunjoje? Qëka të dush mërë për i kësaj dunjoje? Ti këshire njëre, por shemull, të baj një shpi. Në regull, e bane. E ta, pëse i e pak i prapi piklum, prapi mërzitëshëm? Thot, problemë, thot, muj me hup. Si kam letrën. Ukri, që e letrën, ku e ki me pronë. Thot, një smujem kara. Tash, a pe kupton se çdo situatë që ti ke më kaluë, shkakton dhimbta. Çish më dal pi dhimbtave? Leje këto. Jep ja zemrën Allahu xhelel xhelalu. Ai zdes kur.
Ai s'ka fillim. Ai ka kriju gjennetin. Ai me dash t'jep shpia që ti s'munësh, ti nuk munësh me pas kapacitet intelektual me paramendu që far munët më kona jo. Pro drejtoja Allahu gjelona zemrën. Pse? Sepse të gjitha halët që janë dunja ishkaktojnë dhim të zemrës. A kini po dhe zët, s'ka njeri që punon për këtë dunja vetë se i dhem zemrën. Vallah i dhem zemrën. Eshe ati në shpi i mërzit qëm për pun. Eshe në pun i mërzit qëm për shpi. Del në qajtore e komen të puna. Del në pun i komen qajtore. Del e komen të fmija. Rrim e fmija në i komen. Kuije, qa je të dash? Qa po do? Nuk i di që po do. Dhim do, dhim do kjo. Eshe për që e mulli prishët një diqka. Shpirti e shlën. I grithët telefoni. Shpirti e shlën. I vanohet roga. Thot shkum, s'ka këtun. Këtë ven kur gjo. Ka dalë, Allah. Ka dalë. Ka dalë se kur gjo. Wallahi me ta bo rogën 10.000 frank ti prap. Kimu ka një smut. Wallahi, na i shumë në njëzit. Wallahi 10.000 frank e ka. 10.000, 20.000 frank. Pas 10.000 frank. A pa prap i smut, o. Qisho i smut, o dhe zër? Sa i materialin shka. Dhe mon, ka raport me to. Ti e ki, por që e mëllë rogën 100 euro. Keske, a thua, ku janë 200, ku janë. A maj nuk e ka qashtu. Se i ka 10.000, 20.000, 30.000, 50.000. A ti nit prakme 10.000 frank. Nit të fërkume 50.000 frank. Pra a ti 50.000 hari dhe më zemra. A ti ti hiq. Pse o vëzër? Sepse qështja qështje zemra. O vëzër, pengamberi jonë sallallahu alaihi sallam e ka eduku një gjenerat. Kur shkon me vizitu atë gjenerat, a kini shkun me dine? Allah në mësot me shkuve. Të gjithve, haqët dhe umra. Kur shosh me dinë, dhe zërë gjeni shumë një interesantë nësa. Shumë njëzë kur shkojnë në përvendet mojë, për shumë në Turqi, në Europë, shkojnë, kjo kalaja është në drejtë shtu shtu shtu. Kjo palatë është në drejtë shtu shtu shtu. Apo kjo gjami e kështu më radhë. Apo kjo, por shumë, kjo arkitektu e kështu më radhë në regu. Kushe ka në drejtë shta filani, mirë. Shkon me dinë në pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thu ku janë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çka janë mbaqia? Gjithë me dinë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë vorrës aqësini? Vorrët e tyre ulëz as emra si kanë. Shkon aty. Ku janë Abubakri? Jo, jashtë Abubakri. Ku janë sahabët e tjerë që kanë emrin? Nuk e di. Ulëz këta të vorrë rrafshë, është pak të ngritura mbi tokë, në guri atë ku janë. Tash ulëz. Ku është prodhimi i sahabëve? Kur shkon në Stambol e shep prodhimin e turqve. Kur shkosh në Paris e shep prodhimin e francezve. Shkon në Gjermani, ku a firmëve vla Mercedes të ashoj se që, në regull. Mirë, ku a prodhimi sahabeve? Kur t'i qosh njëzit Medine, që kanë prodhu për vla këto? Këto hotelat jo këtë si kanë bërë sahabët, të i kanë bërë këtë tjirë. Që kanë bërë për sahabët? Sahabët dhe zërë i kanë drejtu zemrat e njerëzve. I kanë këthi ka Allahu Gjellë Gjellalë. Kanë këthika Allahu të barë kjo tëra. E kanë ndrejsh njerin o vëzër. Njerin. Asa i përket tullave, këta i banë dhe komunisti, këta i banë dhe si cëli. Ama zemrat së një ndrejsh pos, kush? Pos për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Nëse thot dikush dunja, që ka regullu Muhammed sallam? Ska regulluaj palate. E ka pas qatin o vëzër për nga meri sallallahu aleyhi sallam, nësi e kom pak i gjatë e ke prek me dorë. Që shpije ka jetu për nga meri sallallahu aleyhi sallam? Ka pas raste, qa që ngushtu kanë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sa që ti mujt dit të plota, së shkall, kushtimish, shporeti, s'kanë pas shporet, po zarmi, ti mujt dit s'ka kallë kur gjo. Sa thatë ka hangër alaihi sallallahu alaihi wasallam? Ka të shvetu ima muslimi, se për nësam pi urijës e vëzër ka dalë jashtë, ka shëtit bicikletit urijës, ka pas shka me hangër, vëzër, dhe sa na ngopimi deri sa na beqeqeri, na ngopimi deri sa gjumin a zepit ngopëmës. Aja le i salat sëram, pitë cikleti dërsa ka po e bubekër, në ka thonë, e bubekër, që ka, pëse ki dalë jashtë? Ka thonë, ja, Rasulullah, vëllaj, pi unësijës. Si që shka me ba, thashtë qëtit na. Pitë cikletit malë, pi ngushtimit malë, për nga mesam në dhomën e vetë, vëzër, kur ka falë në mas, ka ndohë, thotë, Aisha, ushtisha une, dë bere sejës, si s'kish ven. Në kena vëzër, sot ven shumë, po s'ponazet, dunoja, prap. S'ponazet. Me një Medinet për nga meri sallallahu alaihi wasallam dvogël, a din sa o kanë vëzër Medinja për nga meri sallallahu alaihi wasallam komplet? Hin, nëse që kanë Medinja, hin sot një të një dikon, sa o gjamia për nga meri sallallahu alaihi wasallam, sot qash, gjo gjamia e zhvillume e gjanë,
e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam mesjidin nabawi ça çukon medinja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ça ti o vëzri ka mbledh në dunja alajhi sallallahu alajhi wasallam edhe i ka zon sot na shtëpijat me katrorat me metra katrorat mloja veturat shpejta apo me telefonat komunikativ mos po na zë dunja jo s'po na zë nuk po na zë pse sepse zemrat i kemi ngushta çemi kthi ka Allahu shikoj se kur kthesh ka Allahu xhan kur kthesh ka dunja se mazunë në parking mua. Ola, po shive zirë kjo të qilë sa e madhe? Jo, në dhe, s'jam me qilë, me tokën jam. E dhe zërë, kur na i kemi kontaktet me tokën, s'na zërë kur gjo. Kur të rejtohemi ka qila, gjithë shka na zërë. Se, të fësa atje mbi 7 palqijej, është gjenetja Allahu, gjeluar Allahu në bo banor të tina. A në dhe zërë, gjëja e pa, me të cilën drejtohet zemra cila është, drejtimi i zemrës ka Allahu gjeluar. Ka të shejhu lisamu dhe mje, zemra fukara për Allahu gjeluar, ndion. Ana e parë, thot, nga ana e ibadetit dhe kjo qëllimi. Zemra së nëri pa i bo ibadet dikujna. Së nëri pa ju pa e dash dikan. Për që më marë njëri dhe vëzë kështu. Supozojnë njëri kështu. Kur gjos dojke, kur gjos urejke, kur gjos lipke, kur gjos folke. Me qka do të që i folqe, kur s'ka. Janë zërë 500 miara, si më janë zërë 5 gurëzi. Janë zërë, qka të dushmi pasurijes, kur gjo nuk e provokon. A pedos, nuk e du. A e urej, nuk e urej. Qka këshmi thonë, du një budal, dhe. Du një budal, dhe. Nuk ka njëri normal. A normal, dhe zërë. Një njëri, dhe zërë. Një njëri cili nuk ka non nga gjinia femrore. Qka? O i dekt, o është i këtëre të smudve, apo... Bur me bur, o qka o dhe zërë? Andaj, ka të sveduj për në kaj me gjëzin nga djetari madhi muslimanëve të pat, ka një njëri ka thonë, o, hoqë, gjelliotu ka dashuru me një qikë, ka dash me azan kryen. Ka thonë, shqishin Allahit, elhamdulillah. Ka thonë, shqishbe, elhamdulillah, po ka thonë, muzdejshë në gjallë me dashuruve. Shkojna e martojna, e kryim këtë punë. Pra, kjo në të shmëri, o dhe zërë. Min, një njëri cili slakmon, kur gjo, kur gjo slakmon? Shka i dhojna, që e Allah dikom si gjatë, s'ka në mirë njëri, nuk ka në mirë, pa tjetër me lakmue. E që kjo lakmija, dhe zërë që kjo dashnija, o domës dëshmëri, që kjo dashni dhëtë mjadhan Zotët. Kjo dashnija, kër e mërin kulmin, i thojnë i badet. Kër e mërin kulmin. Këni pa vëzër e përdorin këta, këngëtar, në mezeti, thot, adhurusit e mi. Apo këta që quen fanca, i thojnë këtyre, thot, e adhuroj. Hasha wa kella. I ma dhe shallahu gjellua. A që nëmën e adhuroj o dhe zërë? Më gjithë se na e dim se nështë se sinon që ta. E adhuroj o dhe zërë, dëmëllon e kam put. Zot e kam. Hasha wa kella. Ama ja ka mur zemë o dhe zërë. Ja ka mur zemë. E që këtë zemë, që këtë të marrë me zemë, dhe mi adhën Allahu gjellua. Pse? Se kjo, pos që adhave zotit ka me ta mur dikush qeter. A ja vlen vëzër dikush me ta mur? A ja vlen Leila me ta mur? Zemën tane. Mercedesi, shpia, euro, dolo, a ja vlen? Po që para mëno, Allahu që a thot, e këm kriju këtë robë, këshirë për kështë e ka morë zemë? Më ka harru mu kështë e ka morë zemë? Ja krijoj 700 lejle matë mire se që kështë e më ka mashtruhe. Ama, ku më probleme, zërë? Zemëra. Që ka tha për nga më veri, sallat e sellem? Hadis ka zima Mahmedi. Ha, mbi 70 hyri kanë miknue ati i cili s'ka nguhe muzikë këtë dunja. 70 hyri. Special i ka miknue një njërit banori gjenetit Allah në po fitëne pse se s'ka ngue muzik haram këtë dunja e shkotja gje pritren Allah në rujt për kanë runa zot për të shëmtuarat e shëmtuarat për të prishurit e të prish për degeneruat ata janë degenerimi i maj lumi shoshrije se në ata vëzër. Apo a njëri ju përshimu më konë me dignitet me sërgjitet me i pasër me prish përblimin të Allah subhanahu subhanahu tjala. Ana e parë e varfërisë së zemrës cila adhurimi. E dyta, ka thënë amin jihati al-isti'anati wa at-tawakkuli wa hiya al-'illatu al-fa'iliyya. Po çe xhul islamu demia, edhe zemrës nuk i ndahet fuqarallahu nga ana e kërkimit ndihmë. Mbështetja. S'mund zemra pa mbështetje, vëllazë. Nuk mund zemra pa mbështetje. A keni pa njerëz zakonisht kur kanë probleme? O vëlla, grujës, babës, e vladit, i thirë, dosta, pse mbështetje i duhet, e duhet dëmënimi laftë mirë,
do më nini në mbështetje. Pse? Së në rrë pa mbështetje. Së mundët pa mbështetje. Sikur që e ka bërë Ibn Gjozi, ka thonë, njëra prej mbështetjeve ashtë, cëla dinarit dhe dirhemi. O e kam përmenë, Ibn Gjozi ka bërë në Sejdul Khatir, disa doktor kanë shkute një pacient. Edhe i kanë thonë, qysh me e trazube këtë se u ka shtrinje, ka thonë, jep një pare. Qohet në kam miniherë. A e këni pa disa njëve zërë? Po shemë, së mundët kejtë, pse? Kur gjanë këtë mujë? Jep i pare, ose letë fitoje. Kush, asë një së mujë, dhe të se kam, elhamdulillah. Shqyra Allah. Kjo e ilaqë, dhe zërë, ilaqë, për disa njëve zërë ilaqë. Ta shëta nuk e kena po, ku kjo përdore, dhe zërë, zërë. Na, cilin ilaqë në të dashtë, më mbështet të Allahu Gjellë Gjellalu. Më mbështet zërë me thonë, unë e kam një Allah. E kam një Zotaj, su më harron kur? Kur su më harron? Ajmë ka kriju, ajmë furnizon, ajmë drejton, ajmë mban, ajmë përkra, ajmë mbështet. Ajo është Zotë jem. Ijake na abudu, vë ijake në stajin. Kjo është ijake na abudu, vë ijake në stajin. Pra, fukarallah ku i zemrës është ndjan. Adhurimi dhe kërkimi i ndihmës dhe mbështetit. Pra, gjëja e pa me të cilën ne e regulojmë zemrën, dhe ta vazhdojnë edhe këtë me më shumë me fjallë të Ibn Qayyim el-Jauziyes, cila dhe zërë, është se zemra nuk drejtohet deri sa të kthehet shumë sinqerisht, shumë pastër ka ana e Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun gjelle gjelalu, me të gjitha emra dhe të citit i të larta, që Zotë i unë të bare kjo e tala të regulon zemrat tona, të i meremeton zemrat tona, të i ban zemrat tona që të i bindën, të duan, të i nështrohen, vetëm Allahu gjelle gjelalu. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që Allahu gjelle gjelalu, që ka dhe që ka prej sëmundjeve, apo prej telasheve në zemrat tona, Allahu të në pastronë. Elusim Allahun te bareke ve teala, që Zoti i Gjallë Gjallë ta ban Allahun Gjallë Gjallë më të dashurin e zemrave tona. Ta ban pejgamberin ton sallallahu alejhi wasallam më të dashurin prej këtij njerëzimi, pe më të dashurin e këtij pejgamberve. Elusim Allahun te bareke ve teala, që Zoti i Gjallë Gjallë na rregullon të mbrëmshmet tona edhe të jashtmet tona. Elusim Allahun te bareke ve teala, që Zoti i Gjallë Gjallë na mëson që të jetojmë me Islam, të zhvillohemi me Islam, të ja dorëzojmë shpirtin Allahut me iman. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.